studio përsëri së bashku, përsëri për të qëndruar tek muzika, por kësaj here tek muzikantët e afirmuar, tek pedagogët. Është e vërtet, ne thamë që ndoshta 11 vjet janë shumë pak duke krahasuar investimin që artisti që do të na vi tani në studio ka bërë në lidhje me instrument, jo vetëm me muzikën, por konkretisht me një instrument të veçantë muzikor, sikurse është tromba. Ne vazhdimisht kemi folur në fakt për instrumentat, por asnjëherë më parë nuk kishim folur për konkretisht trombën në veçantë. Atëherë prezantimi do të vi nëpërmjet një performance të shkurtër, e cila është dhuratë për ne, absolutisht, dhe ne falenderojmë shumë të ftuarin tonë. Është e vërtetë, do të jetë një performance e shkurtër për të na përshëndetur nga Lek Negri, i cili është pedagog në Akademinë e Arteve, po patjetër edhe një instrumentist i njohur i vendit tonë. Ndjekim performancën. Momenti bukur, çfarë emocioni i këndshëm që na solli Leka. Faleminderit shumë Lek, mirë se ke ardhur. Mirë se u gjeta. Asaj bukur dhe ai momenti që ti vendose instrumentin është i posaçëm për të qëndruar instrumentin. Kishim... Po, po, është stand quhet, mbajtse trompet instrumentit. E kam gjithë instrumentet. Po të them mirë mëngjes, shumë faleminderit që sipari si me ne, po unë doja të të pyesja për diçka. Unë një jetën time kam pas në dorë instrumentin tënd. Ne kam tentuar ti bie dhe nuk arrita dot. I fryo asaj gjithë për më zirë dhe asë një tingu. Asë një tingu. Këto është sekret, nuk është asë që thjetë sa duket kështu, po është në instrumentat më të fështirë të frymës, që është oboe dhe trompa, që janë shumë, do në egzaktësinë, do në frymare dhe goditje që tjetë një kosishtë. Po, pra, po, nuk është e me të fryrë? Jo, nuk është me të fryrë, është me goditje. Pra, muzikën e luan ti me gojë? Kjo është. Është pashu. Thoni fryja asaj gjë. Sa interesante. Se fyllim për shkakun, bëti fyesh, ti fryesh fyllit, bën një zhurmë të caktuar, bën diçka. Ndërkohë aty s'bën asgjë. Jo, nuk është thjesht me frymë, po, është vërtet. Lek, sigurisht, a ne të prezantuam që në fillim që ti jetën ja ke dedikuar këtij instrumenti. Megjithatë, jemi shumë kurioz të dim, duke qenë se është një instrument i veçantë, ti si u njohe me këtë instrument? Po, unë në fakt të rrjedh nga një familje muzikantësh. Motrat i kam muzikante, një janë flautiste, tjetra marrë për kanto, pastaj fryma që ishte në shtëpi një familje shkodrane me tradita, mund të them. Detyrimisht muzikën e kam pasur pranishme. Ishte pjesë ndatkohë, ishte pjesë e pandashme për çdo familje. Dhe ne fillova liceun në Shkodër, ideja ishte që të filloja për trenin. Ja, shkove shumë shpejt e liceut, një sekond. Tani kush ta prezanton një instrument në fillim? Po, do të thënë liceu nuk e kishte prezantuar. Këtu po e filloj tamam. Ideja ishte që të filloja për klarinet, domethënë ishte un kisha vesh, isha domethënë kisha të dhënat për të filluar për një lice, për muzikë, sepse duhet veshi, duhet të kesh ritmin, janë disa stepe, po, disa hapa. Dhe disa hapa dhe klarineta ishte në të ko me njohër, por një pedagog në rekomendoj të trombën që do të ketë të ardhme për në Shqipëri, edhe është instrument që këtu pak njëfet. Mungonte në është ta. Mungonte që në festivalin kër ishte Gaspar Qoqia që i kishte... është një instrument tipik, apo është një instrument që është siel, është instrument që ka pësuar edhe... Normalisht është... Tromba është instrument i hershëm që në kote vjetra... Mesjetë, më falë, tromba, mua në lidhë me mesjetë në trombën. Êshtë një pjesë këmbuese, mbreti, po ishte një loj hyrjet, prezentimet e mbretërve, prezentimet, për gjithë gja ishte një loj trombetimit, ta më në fjalla trombetim, që një thirje për luft, për nacko, për një gzime, për martesa dhe ndryshme, kjo është. Dhe... Po dalë të këpjesa e ku si u prezentove, më thane dhe futesh për trombo, okej, fillova trompen. Po jo, ishe okej direkt, dhe më thënë, apo kishe skepticizëm të pëlqente si instrument? Nuk isha shumë alternativa, më thënë, jo, si më pëlqen kjo, do marrë këtë, më thënë, ishte një alternativ që kishte një tardhme dhe normalisht në sugjere një profesor ndërrumë dhe... Që kishte vlerë fjalla, pa tjede. Kishte vlerë dhe fillova këshu... Fillova liceun, Shkodër, pastaj erdha në Tiranë, u transferova në Tiranë. Vërën e parë që mori instrumentin? Po, në fakt isha lujtë me violin herën e parë, në shpi pionjerit, në të koka pas shpi të pionjerit, dhe jam fut një kurs violinit, dhe nuk më përqe me thante, në dhe e lash. Edhe, pastaj me instrumentin kishe shumë punë, pashë kishe shumë punë, u do të shumë
Për qëndrim dhe studim. Edhe ti herën e parë që e provove, frymes doli ti. E fryva, unë direkt, dhe sa jo kështu. Ja, kështu nuk bëhet. Jo, do bëhet kështu. Edhe fillu me pastaj janë disa etapa që është me frymarrjen, që mësohet fillim frymarrja, se në përgjithsi nuk marrin frymë me mëshkëri, me gjoks, marrin frymë me diafragë. Edhe është, janë bazat. Ka vetëm tre butona? Po, tre butona dhe tre pistona, që unë dhe me këto kombinohet muzika dhe në bazë të... Tre nëndë, me dhenë vetëm nëndë opcione pas kërke? Jo, janë edhe opcione të gjysma. Gjysma, është edhe pjesë ku është muzike moderne. Po, qëfar ndryshon kur shtypë ato butonat, ato pistonat, më falë që ti themi të mamë? Po, nuk ndryshon gjatë. A, dojtë regojmë konkretisa bukura. Qëfar ndot, ndryshon kalimi ajrë? Nërshonë, si mas frimaresh, nërshonë edhe tonaliteti. Mund të shkosh si për në regjistër, mund të ullesh edhe poshtë. Ua, ta bukur! Na duke të qudi e madhe pa kërë të gjove. Më tham fry se i fry bukur, për nuk dole asin të shikur. Edhe këshu pastaj marova liceon. U transferove në Tiranë. Po, pastaj... Ishte direkt dashuri me shikim të parë ose me luajtjet parë? Jo, nuk mund të thëmë si ishte dashuri, më këtonë, po ishte përkushtim. Thjeshtë u përkushtova shumë, studiova. Edo dashurit me shkësi, që më fillon bëhet dashurit që këmë vonë. Po, ato dashurit pak shumë, dhe më thanë, ajde, në përqenë, së përqenë, pastaj dhe përfunosht ajo, dashi po dashi. Edhe fitova Akademinë e Arteve, aty pa tjetër vazhdova pjesën e muzikë klasike. Më angazhova me disa grupe të ndryshme në atë kohë, 97-ën, mora pjesë në disa... Grupe muzikore, se 97-ën ka pas grupe. Po, grupe muzikore, po frasë. Për grupe tjera, jo. Edhe mora pjesë me Orkestrën Toqen, me ftoj Orkestrën Toqen, ka kënë edhe këtu i ftu më duke të kampanjë, i puntatë me te. Edhe në festivalin 36, 97-98, e fitoj Elca Lila në atë kohë. Titulli i këngës, më sa më kujtohet, ka qenë Ata ende flen. Ishte një këngë kështu tipike për mënyrën se si... Ishte pjesë e grupit që performon? Jo, isha unë shoqëru si Orgesit. Orgesi gitarë këngëtar, unë isha me trombë. Edhe ishte një, nuk e di, mund ta nxjerrin regjia, ja kjo është. Kjo është edhe foto. A mund ta japim plan më? Okej, ja ky është momenti për të. Kjo është me sordin, ishte prurja e rem, kupton? Me kapele, kështu si jazz. Ishte performancë e mirë, edhe një performancë tjere. E veçantë për kohën, shumë e veçantë. E veçantë për ato që e kanë kuptu në të kohën. Pse tromba jote kishte diçka për para? Ajo është sordina që është mute, e mbyllë pak tingullin, e përdorë për muzikë të letë, jazz më tepër. Kjo është. Interesante. Edhe kështu pastaj fillova, kemi ba disa koncerte, pastaj filloj aktiviteti, në atë kohë kur isha në Akademi të Arteve, filloj me disa koncerte live që... Në stilin jazz? Jo, në stilin modern, Aurela Gace, Elton Deda, kishin dhënë disa amplakte. E kërkon skena, do me thënë, dhe instrumentin të ndë? Shkjo, instrumenti jonë është, do me thënë, po të pysë është dikën të shi që është, kjo më thënë është burim, nuk e njofin si trompë. Por është instrument që ka ba evolucion, revolucion në botë, ku do për mënyrën për tingullin në ti. Unë e minjoran në këtë fushë edhe unë gjithmonë e ditë me muzikën jazz, të jemi sinqerë, nuk është disa me muzikën klasike. është edhe, dhe me thanë, edhe në festivalet tona për para 90-ës është përdojë shumë si instrument, edhe ka pas... Në këtë periudë, si është si instrument? është një instrument i kërkuar, është një instrument për përdojë dhe në muzikantët, apo? Mos në bëjtë flasë të më thëmë. Aman të të folë. Ja, mos në bëjtë flasë, se do flasë për trombë. Për tjetë, vëstaj emision tjetër. Nuk është i kërku, më thëmë drejtën. Edhe në liceu, unë kam dhanë mësim dhe në liceu në artistikë Jordan Misja në Tiranë, nuk e dinë kjo se i ka ndryshuar emri, por edhe prurjet ishin vetëm për klarinet, baterit, më thëmë, ideja ishte që të shkojmë dasma, të fitojmë lekun, kjo ishte... Pra muzika si kërkesa, dhe më thonë nuk ishte një instrument frymor që mund t'kishte t'ardhme t'ju referohesh trombës ose dikush tjetër. Dhe saksofoni. Ato që i bin klarinetës mund t'i bin edhe saksofoni. Saksofoni. Janë t'njetat pozicione. Edhe këshu ishte pjesa e... Ti, në fakt, lekje sot edhe pedagog në akademinë. Pedagogi jashtën, po.
A shej interes për këtë instrument tek studentët? Ka interes, ka interes. Është fut një frym. Unë kam kënë fakt, jo për modesti, po në të partë pas 90-s, dek muzikën jazz, që, me festivalit jazz, që i kam performu me trom, nuk ka pas një tjetër, mas 90-s për flasim. Pra fjalet e profesorit shumë vite për pare dolen vërteta. Fjalet e profesorit dolen vërteta, janë bërë disa festivale jazz Tirana, plus një ambient, një lokal që ka pas vetë muzikë jazz në Tiranë, për që ju mëllë për efekt të kohët, atë që kishte jetën. Dhe për momentin nuk ka kërkes. Ka kërkes, po së ka më mundin e studentë. Hapsirat për të ushtru këtë profesion janë të pakta, sepse është një orkestër, janë dy orkestra klasike. Një orkestër që mund të ushtrosh trombe, një orkestër radio-televizionit, dhe një orkestër a operës. Pra, tre vënde janë. Praktikisht janë dy që mund të futësh, edhe ato mund të... Dhe me në bje që ata të rinë të shpresojnë që t'ju zë kolla, juve. Ato janë edhe janë dy persona, tre persona që janë për këtë instrument. Êshtë një i pare, dy t'i dhe i tre, dhe duhet shumë... Nuk mi afton, shumë pak apsira. Dhe s'ka apsira. Janë kryu disa orkestra tjera që... Gjithë jetën ja ke dedikuar muzikës, do i rekomandoje nxënësve dhe studentve që të ndiqnin rrugën tënde ndoshta apo të vazhdonin dhe nëse do të ishin mes një zgjedhje të zgjidhnin trombën? Kam përshtypjen se po, pa tjetër. Ne kena ba shkollën edhe studimet, kena ba me sakrificat mëdha dhe të shi nuk ka pas instrumenta, sepse instrumenti është i kushtueshëm. Shluks, po. Është i detyrueshëm për një student. Dhe më thane, është me etapa. Një student mund të marrë një instrument si student, si fillestar, mesatar dhe profesional. Që që është investim, duhet investim. Në atë kohë nuk kena pas shumë mundësi, po ja kena dalë dhe një pikë. Të që janë mundësi, po deshet bashkë, muzikant, trompist, ka apsirat nëryshme, ka konkurse në gjithë botën, mund të futesh në për orkestrat nëryshme, mund të konkurosh, tregosh veden, kush jetë. Pra, të mos të fokusohesh vetëm të tregu shqiptar, por në të thua të fokusohesh në një treg pak më të gjerë. Po, sepse tregu shqiptar ka që është. A ato që janë aty, i bjen që... Gëzojnë shëndet ata, thua e kështu që... Po, pa tjetër që gëzojnë shëndet. E mirë është që në për orkestrat, pak të ndikur janë organizu ose konkurse për të majtë vendën e punës. Normali të bësh muzikë vetëm, të marrësh një pedal, të... Pastaj, muzika këtu ka nëshu shumë. Se tha, më në thonë, profesionistë... E kena me prova, thaj. E kena me prova, tekste ka nësh nga matë nëshmet. Ke menduar që vetë të kryosh muzikën të ndë edhe pse jo të bashkëpunosh me ndonjë artist? Muzikën të emërës, pak shu. Nuk është se kam kriju në muzikë, po të pak të në kam atë pjesën e improvizimit. Kudo që më thrasin, është improvizimi që lu një rol... Që gjithmonë në ndimonë. Më rastis ndo njerë, edhe kryon atmosferë. Në YouTube shof një kanal, është një djalë italian, i cili luan disa instrumente, dhe një prej tyre është edhe tromba, dhe i luan në këngë më të famshme në përbot, i luan vetë me një tek instrument. Edhe shumë popullor, po ka miliona views, pra ka njërës që e dashurojnë muzikën. A i ka gjithë njërën më të mirë për të shqitë të vetën. Këtë do të thot që pas ka ende pasion për një instrument në thonjë zatë vjetër. Pa tjetër, shikon, kanë botë shumë me miliona muzikantë, artista që e gjenë vetin. Kjo fëse se gjenë vetin në muzikë klasike, gjenë muzikë pop, muzikë jazz e tjera tjera. Këtu janë, ka që është alternativat. Tre institucione që mund të prodhojnë vend e punë dhe apsira tjera janë private. Po vetë ke menduar shumë të kryosh një grup jazz? Unë kam pas, ju thash në fillim që kam kënë pjesë disa grupeve jazz me shumë muzikant mirë. Ka ndryshuar shia e publikut? Dhe shi ka ndryshush, dhe më thanë, edhe atëherë kur ishte pjesa e jazzit, sepse përshkova dhe në botë, përshkova një lokal jazzit, nuk do ullori, se shdo përtasës. Po, është qëtësi, është muzë tjetër të qëtë. Po, një tjetër klasë, jo se muzika tjetër s'ka klasë tjetër, po është personifikim... është një target grup tjetër. Target grup tjetër. Ajnë identitetin e vetë. Dhe normalisht duhet të marosh atë lojnë e muzikës, duhet të kasësh, e tjera, e tjera. Kurse këtu, edhe kur ishim të i klubi i jazzi që i performoshim, thote i... menagjeri për nare, thote, po në shok pak, bjeri pak, të shim nejnëm lokal jazz, së mund t'i bi për shemë, ose i popullore, ose rocka, diqka.
ose thotë dil pak aty që dugesh, më thon ka shumë mënyra, po nuk janë efikase, do të thotë do të vetë atë originalitetin pastaj. Mentaliteti nuk është thjesht çështje mentaliteti, por tani akullore në Antarktidë nuk shet dot. Se ka plot. Kështu që po, në Shqipëri bie. Më thon, oj, je një linje, o do vazhdosh këtë linje ose mos e ngatro sepse do e prishësh çdo gjë që i krijon. Kjo është ideja jeme. Është e vërtet lek, megjithatë urojmë që publiku shqiptar të ndërgjësohet pak më shumë dhe të rafinojë shijet muzikore. Ishte shumë kënaqësi të kishim në studio. Faleminderit që ke ardhur dhe faleminderit edhe për momentin e bukur që na dhurove që në fillim. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Të solle edhe dy instrumentistët tjerë miq në një moment saktuar që keni dëshirë të na performoni jazz në studio, ne ju pranojmë. Ne ju pranojmë. Patjetër, patjetër. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Ndërkohë, miq, ne kemi ardhur në fund të programit edhe për këtë të premte. Ju urojmë të keni një fundjavë sa më të mbarë edhe do të ritakohemi ditën e hënë si gjithmonë në orën 7. Se mbaroi java? Po më duket se po. E premte është? Premte. E premte. Të ritakohemi të hënën. Ciao. Ciao.